Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Radio Televizionin e Kosovës. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, ju përshëndesim nga studio e Televizionit të Kosovës. Ishin këto të gjitha. Radio Televizioni i Kosovës. Lajmet qendrore. Përshëndetje të nderuar shikues, jeni në edicionin e lajmeve Info të Televizionit. Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin qendror të lajmeve. Të nderuar shikues, përshëndetje. Shikues të nderuar, mirëmbrëma, jeni me edicionin qendror të lajmeve të orës 19:30 në RTK. Mbrëma të ndëruar shikues, jeni në edicionin qendror të lajmeve në televizionin publik të Kosovës. Sonte, ndër të tjera, do të mund të ndiqni. Nisim tani me gjërësisht pritjet e qytetarëve të Kosovës. Mirëmbrëma, shikues të nderuar.